do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e Euronews Albania në Kosovë, Rion Popova, për më shumë informacion lidhur me dëshminë që po jep ende Ali Ahmeti prej më shumë se 6 orësh në Kosovë dhe jo në Hagë, Rion. Përse? Po, Bruna, këtë në fakt e mësuam nga shefi kabinetit Ali Ahmetit, Artan Grubi, i cili i tha Euronews Albania që me kërkesë të vet Ali Ahmetit, ai po intervistohet këtu në Kosovë dhe jo në Hagë. Në pyetjen për arsyet se pse Ahmeti ka refuzuar të shkoj në Hagë, ai ka thënë që ka qenë më praktike që të vi këtu në Prishtinë, ka qenë dhe një opsion tjetër që të intervistohet në Tiranë dhe bashkarisht në koordinim me prokurorët e specializuar të gjykatës speciale është vendosur që Ali Ahmeti të intervistohet në Kosovë. Pra, për shkak të situatës me Covid dhe gjithashtu edhe për shkak të zgjedhjeve në Maqedoni dhe më pas formimit të qeverisë, është dakorduar që data e intervistimit dhe vendit të jetë në Kosovë dhe jo në Hagë, se linë qëndrore të gjykatës speciale. Po, Erion, gjatë këtyre orëve, a ke mësuar se çfarë ka ndodhur rreth pyetjeve drejtuar Ali Ahmetit, rreth dëshmisë së tij, çfarë ka ndodhur përgjatë këtyre orëve? Bruna, këtu brenda ku po intervistohet Ali Ahmeti, por ka qenë praktike edhe gjithë tjerëve të cilët janë intervistuar nga prokurorët e specializuar të gjykatës speciale, nuk dalin informacione. Pra në momentin që personi i cili thirret për të dëshmuar hyn brenda në dhomën ku mirret në pyetje, ai nuk del deri në përfundimin e dëshmisë së tij dhe çasja brenda se çfarë po ndodh është shumë e vështirë. Por në komunikim me Artan Grupi, pra shefin e kabinetit të shefit të BDI-s Ali Ahmeti, na është thënë që ftesa zyrtare, e cila i ka shkuar Ahmetit, ka qenë në cilësinë e dëshmitarit për rolin e tij si një ndër themeluesit e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe për aktivitetin e tij në LPK. Pra kjo është ftesa zyrtare që ka ardhur nga prokurorët e specializuar, ndërsa është thënë jo zyrtarisht në që ai do të pyetet edhe për procesin e presidentit Hashim Thaçi dhe kreut të PDK-s Kadri Veseli. Ani pse kjo nuk është konfirmuar, na është thënë jo zyrtarisht që edhe kjo do të diskutohet brenda me prokurorët e specializuar. Edhe diçka e fundit, Rion, gjithmonë nëse ke informacion dhe sa do të zgjas intervistimin? Lidhur me ftesën, po ashtu grupi na ka thënë që intervistimi do të zgjas 2 ditë. Pra, është dakorduar më 2 dhe 3 shtator dhe përveç sot, që orari zyrtar i kësaj dhome përfundon në orën 17, por nuk do me thënë që përfundon dhe intervistimi sot në këtë orë, ai do të vazhdoj dhe nesër. Dhe diçka cila na është shpjeguar nga vetë zoti grupi, sa i përket ftesës e Ali Ahmetit dhe dëshmisë së tij pranë prokurorëve të specializuar. Na është thënë që ftesa ka ardhur në fillim të muajt qershor dhe vetë grupi ka qenë në diskutim dhe në komunikim direkt me prokurorët e specializuar dhe në koordinim me ta është vendosur që kjo të shtyhet, pra intervistimi të shtyhet për muajin shtator, për shkak të zgjedhjeve të 15 korikut në Maqedoninë e Veriut dhe po ashtu për shkak të procesit të formimit të qeverisë. Atje dhe me dakordim të dy palëve, pra vetë zotit Ahmeti dhe prokurorëve të specializuar, është vendosur data 2 dhe 3 për intervistim në Prishtinë dhe intervistimi do të zgjas 2 ditë. Pra pritet që Ahmeti të vazhdojë intervistimin edhe gjatë ditës së nesërme këtu në Fush Kosovë, qytetin ku është kjo dhoma që shfryzohet nga gjykata speciale për intervistimin e atyre që nuk mund të udhëtojnë për në Hagë. Bruna, falenderoj shumë Erion për gjitha informacionet që përcollet drejt për drejt në studion e lajmeve në Euronews Now, lidhur me dëshminë që po vazhdon të jap edhe në këto momente Ali Ahmeti, kreu i BDI-s, i thirrur në cilësinë e dëshmitarit nga gjykata speciale në Kosovë.